Instituti Shqiptar i Mendimit dhe i Qytetërimit Islam organizoi të premten më 23 tetor në Tiranë seminarin Bioetika në Këndvështrimin Islam. Ky seminar u realizua në kuadër të Akademisë AIITC Popuj dhe Kultura me fokus në etikën dhe moralin islam, duke hedhur dritë mbi koncepte të cilat spekulohen shpesh në emër të fesë me formën e interpretimit të tyre, të tilla si eutanazia, dhurimi e transplantimi organeve, aborti, planifikimi familjar dhe aspektet të tjera që vijojnë të jenë të debatueshme në shoqëri. Në këtë seminar merrnin pjesë personalitete të fushave të ndryshme nga Shqipëria dhe nga vende të tjera të Ballkanit e më gjerë. Drejtori i AIITC, Dr. Ramiz Zekaj, theksoi në fjalën e hapjes rëndësinë e njohjes së etikës biomjekësore në Shqipëri, veçanërisht për çështjet që lidhen me riprodhimin e njerëzit dhe me dhurimin apo transplantimin e organeve, çështje të cilat shihen në dritën e perspektivës islame. Të nderuar motra dhe vëllezër, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Ju uroj mirësjardhën në Tiranë dhe ju falenderoj që pranuat të bëheni pjesë e këtij seminari të titulluar Bioetika në këndvështrimin islam, i organizuar nga Instituti Shqiptar i Mendimit dhe i Qytetërimit Islam në kuadër të Akademisë Popuj dhe Kultura. Takimi i sotëm dhe tematika e tij është shumë e veçantë për auditorin e Tiranës, por edhe më gjerë, ku shpresoj se do mësojmë gjëra të reja rreth etikës biomjekësore në një këndvështrim të ri, veçanërisht për çështjet që lidhen me riprodhimin e njerëzit dhe me dhurimin apo transplantimin e organeve, çështje të cilat shihen në ndritën e perspektivës islame. Gjithashtu ai falenderoi pjesëmarrësit në seminarin informues dhe çmoi interesin e tyre në fushën e bioetikës. Ligjëruesi kryesor i këtij seminari shkencor mbi këndvështrimet islame të bioetikës ishte profesori i bioetikës në Universitetin e Harvardit, Dr. Omar Hasan Kasule. I doktoruar për epidemiologji nga Universiteti i Harvardit dhe njëherë është dhe kryetari i Komitetit të Etikës në King Fahad Medical City në Riyadh, Arabi Saudite, profesor Kasule bën ekspoze kronologjike të stadeve të evoluimit të mendimit bioetik islam, ku përmes klasifikimit në tre periudha kryesore, shpërfaq dhe karakteristika dalluese për secilën periudhë. Etika islame ka kaluar në disa periudha. Ekzistonte periudha e parë, pastaj periudha e dytë dhe kjo e sotme. Periudha e sotme mbështetet në dy metoda të analizimit të moralit në etikën mjekësore. Njëra mbështetet tek ligji dhe qëllimet e ligjit, që përcaktonin çfarë është e moralshme dhe çfarë është e pamoralshme. Qëllimi i tyre është të ruajnë një ekuilibër në gjithçka që ndodh. Profesor Kasule u ndal në mënyrë të veçantë tek parimi i jetës dhe çështjet e planifikimit familjar, ku theksoi se Islami e lejon kontraceptimin për sa kohë që ai nuk kërkon shkëputjen rrënjësore të martesës nga funksionet e veta riprodhuese. Sipas tij, edhe metodat natyrale dhe ato artificiale janë të pranueshme me kusht që ato të mos funksionojnë si abortim. Kjo pasi Islami e sheh abortin si të papranueshëm dhe krejt të ndryshëm nga kontraceptimi. Në mjekësi përdorim kryesisht parimin e mbrojtjes së jetës, parimin e ruajtjes së racës apo trashëgimisë. Ju thash më parë se ekzistojnë 5 qëllimet apo mëkatet e ligjit, të cilat shërbejnë për të gjykuar nëse një veprim është imoralshëm apo jo. Qëllimi i tyre është që të mbrohet feja, jeta, familja, mendja dhe burimet. Këto janë 5 parimet kryesore, por gjatë zbatimit mund të ketë dilema në rastet kur ka kontradikta mes tyre. Si në rastin e një vajze të re të pamartuar shtatzën, e po çmendet, ndërsa ju e ndihmoni atë të abortojë. Sipas parimit të 5, po ndihmoni mendërisht për të kaluar këtë traumë. Por po fëmia që do ta vrisni, shpeshherë ka kontradikta mes vetë ligjeve dhe mënyra më e mirë për t'i zgjodhur është duke baraspeshuar të mirat dhe të keqiet që vijnë nga një veprim i caktuar. Sipas tij, të gjitha besimet fetare respektojnë jetën dhe vlerat njerëzore universale, e ajo çka ndryshon është vetëm interpretimi në forma të ndryshme. Profesori Kasule theksoi se në mënyrën e interpretimit të vlerave njerëzore, problemet mes Islamit dhe Perëndimit nisin tek ligji, pasi në Europë ligji është i ndarë nga feja, ndërsa në besimin Islam, etika dhe morali janë pjesë përbërëse e ligjit.
Në Islam ne ndjekim një metodë të analizës morale për të ndjekur përgjigjet. Tërë krishterët kanë qasjen e tyre, hebrejt kanë qasjen e vetë, por dan gadal që të gjithë bien dakord në pjesë më të madhe të gjërave. Unë këtë prezantim nuk e bëj vetëm për muslimanët, por e bëj për të gjithë sepse flas për vlerat e përgjithshme morale njerëzore. Në Islam nuk dua të përdorim fjalën etik si një formë discipline, pasi etika është pjesë e ligjit në Islam. Në disa vende të tjera ekziston etika dhe ligji të ndara nga njëra tjetra. Kjo ndodh sepse Islami është sistem gjithëpërfshirës. Ai përbëhet nga ligjet pozitive dhe morali të përfshira në një. Koncepti i etikës mjekësore nisi në Europë për shkak të historisë. Etika ka të bëjë me fen, ndërsa në Europë u bë ndarja e ligjit nga feja dhe kur në mjekësi filluan të dinin probleme, ligji nuk i zgjidhte dot të gjitha. Atëherë u krijua etika për t'u marrë me to. Në Islam ne nuk kemi bërë ndonjëherë ndarjen e etikës nga ligji, jo sepse etika është pjesë e ligjit në këndvështrimin islam. Në perspektivën e konceptit islam, u sqaruan dhe çështja e eutanazisë, transplantimit të organeve e të tjerë, ku theksuar rëndësia e jetës njerëzore në çdo situatë. Seminari u mbyll mes shumë diskutimesh nga të pranishmit dhe mes pyetje-përgjigjesh për situata e çështje të prekura nga afër. Bashkësitë fetare të Shqipërisë po zhvillojnë gjithnjë më tepër konferenca të tilla shkencore për të shpjeguar qëndrimet e tyre tek besimtarët. Gjatë konferencës u theksua dhe fakti se mediat perëndimore kryesisht pasqyrojnë anët negative të fesë islame, duke e lidhur atë vetëm me terrorizmin dhe dhunën, duke lënë të panjohur pjesën intelektuale të saj. E kjo, sipas profesor Kasule, duhet të ndryshojë sa më parë. Qendrat studimore i ftojnë besimtarët të kthehen leximit të thelluar të librave të shenjtë dhe të mos ndjekin keq interpretimet që i shtyjnë drejt konflikteve.